O mágico por Cuitimor custou a ieta sedendárias na ieta, terei ido se achando de bolei. Tender o de justa que sai cacete. Esta chuma é dimsme, por é de domos dosme, te mendoim, te escroim, te flasim, te tenderoim. Tenderoim ieta nem nheriu, que ietoia punoim e percustim, per pesa e te está até de bit. Fisi de bolei nga fshati Lezhan është një fisi mas i vjetre me rënje me deg të shumta e të përhapura që nga Vlora e në Tiran. Ta janë shumë të afërt me një i tjetin kushrit pare të dyt, një fis patriot e adetarsh, bujar e mikpritës në të gjitha periudhët e jetës. I pari këti fisi quhej de boli Meri. Gjyshi Reizit ishte Raiti dhe gjyshja Fatime bi nga fisi Gjone nga Dushkaraku. Gjyshit lindë 4 djem dhe 3 vajzë, nga të cilës sot jetojnë 2 prej tyre, një vëlla e një motër. Gjyshja Raiti punoj e jetojnë në fshatë si gjithë tjerët, punoj në bujqësi e në punë të tjerë, të kohës. Më 1909, Reizit i vdes babai i ti, Qesheni, ose Shqyriu, si që thoshin i thërrisi në emër. Qesheni lindu në vitin 1908, sa jetoj i punoj në fshat dhe pak vite në kooperativ bujqësor. Qesheni dhe Melaizia, bashkëshortja nëna Reizit, bi nga bina i të Sebasterit, lindën 2 djemë dhe 3 vajzë. Reiz de Boli i lindi në Lezhan në vitin 1952. Prindit e tij rritën me mundim e 5 fëmijë. Fëmijët u rritën si gjithë të tjerët. Reizi sa filloi e deri sa mbaroi shkollën fillore 8-vjeçare, mësonte me vullnet hekurt, sepse ai filloi të punoi që në moshë shumë të re. Pasioni i tij ishte të bëjë shofer, që jo vetë me realizoi këtë ëndër, por a ju bë një shofer shumë i përgatitur, deri në fund të jetës. Basi mbaroi ushtrinë, a i vazhdoi të punoj shofer në veprat mëdha, si në Koman. Basi u largua nga Komani, Reizi erdi në Kotë, ku këtu bëri dhe fejesën me vitore në bi nga Lapardhaja, nga një familje me origjinë të zgjuarësie, bujari mikpritës. Ishin fillimi i vitit 1980. Reizi djalosh 28 vjeçar, me vullnetin e tij djaloshare me vrullin e tij që kishte, punonte pothuaj natë dhe ditë për veten dhe për shtëpinë që kishte nevojë për ndihmën e tij. Reizi kishte shumë pasion edhe punën tregti, për të cilën u përkushtua gjithë jetën e tij. Në vitin 2009, që e biti mbrapsht për jetën e Reizit. Reizi u smur pa pritur në një natë, kur po shkonte të shikonte makinë e tij të bardhë si bora, e të bukur si sorkale, si që dinte ta mbante vetëm ai. Sëmundja ndihej e rëndë, dhe Reizi u shtrua në spitalin e Vlorës. Pasi u vizitua, mjekët konstatuan se Reizi kishte sëmundje serioze e që po i kërcënonte jetë. Që nga ato momente u bë pamundur të ngjiste makinën e tij të dashur. Mbas 3 ditësh qëndrimi në spital të Vlorës, Reizi shkoi për një vizitë më të mirë në Tiranë, te doktorë profesionist, por edhe këtu konstatimet ishin të njëlojtë. Si u morë kjo përgjegjë alarmuese nga ata që shoqëronin, Reizin e smur pa shpresa. Reizi do të merrte rrugën e gjatë për tej detit në barrit Italis,
për paraset niste, a i përvoj edhe një herë të niste makinën e ti, furgon 73-76 vlorë. Rizë Boli kishte durim dhe guxim të jashtëzakonsh. Në Itali, Reizi qëndroi i shtruar në një nga klinikat moderne të Barit për 29 ditë, por shenjat për shërimin e tij nuk po dukeshin. U largua edhe nga Italia, pasi u mund një përgjigje jo e mirë, dhe me avionin e linjës zbriti në Rinas në Shqipëri, ku po e prisin shumë njerëz të afërmit e tij të dashur. Reizi i donte shumë fëmijët, veçanërisht fëmijët e djalit e të vajzës. Ai pyese dhe donte përgjigje për të vegjël që kishte merak. Mbas i zbriti nga avioni, Reizi ndjente një farë optimizmi të venitur. Këta ai e tregonte që nga Tirana për në Vlorë, me porosit e pandëprera për të ulur diku e për të pirë ose për të ngrënë diçka. Ata që e shoqëron. Sa po zbriti në Rinas Reizi, u takua me djalin e tij të vetëm Klodi. Sa të pash u shorova, i tha ai Klodit, do shkoj me mall të madh të takoj nipërit e mbesat e mia, të takoj këtë dua unë, dhe që nesër do të shkoj në punë me makinën time që më pret. Por Reizi nuk shkoi dot në punë, ashtu siç dëshironte ai. Reizi erdhi me shumë mall në shtëpinë e tij, në shtëpinë e tij si pallat e kralit, të ngritur nga djesa nga dora e tij punëtor. Pyeste pandalu për të gjithë. Ai pyeste shumë dhe u nda nga jeta me shikimin nga makinë. Ai bleu edhe dy bicikleta të vogla, dhuruata për fëmijët e vegjël të vajzës e të djalit. Reizi atë ditë sa erdhi te shtëpia, propozoi që të bënte disa shtesa siç donte t'i bënte ai. Sa hyri në portë, u ngatërrua se duku sikur nuk ishte në banesën e tij, por në ndonjë bar. Dhe sa Vittoria me shpirt të rënduar me loti tha se jemi në shtëpinë tonë, Reizi. 4 qershor 2009, ditë e ëjtë. Ajo ditë e buku pramberë, por e zezë nga ngjarja. Reizi dhe Boli i mbylli sytë e buku të jetës ti, po thuhet të shkurtë të shumë e të parakoshme. Lajmi i rëndë i ndarjes nga jeta të Reizit u përhapsi me shpejtësinë e dritës. Ky lajm tronditës lajmëroi zinë. Ky lajm veshi me të zeza gjithë ato kraje nëna e motra e mbesat dhe Boli, që për cilin timujt e zërat i gjërus për Reizin që se pati fati jetën e tij të bukur. E gjaj i Reizit qizja, me gjigja zhesh në Reizit, dushani kushri i Reizit, që i qëndron të mbi kokë të Reizit, cili përpiqe me shpirt në krevatin e tirën, Reizit e kupton të që vdekja nuk po hapte rrugë. Ndaj dhe në sytë e ti, duke shim pika loti, që lotonte, e qante e vdekjen e ti, i jetën e ti. Gjitha ta të pranishëm e shikonin me keqardhje, edhe ata lotoni papushim, por jo në pamje në sytë Reizit. Reizi dhe Boli ishte dhe mbeti një djalë e njëri punëtor, shumë i përpjekur. Reizi ishte një shpirt madh, një bujar, një mik pritës. Ai ishte djalë kavalier që dinte të bënte më të mirë. Dinte të bënte qefin dhe muhabetin për veten dhe për mikun, e për këdo. Reizi u përkiste të gjitha tyre që punoni e që dini të ndërtoni e të jetoni. Reizi ishte shumë komunikus e i përshtatshëm me të gjitha moshat që nga fëmijët të plejt e moshuar. Nuk harrohen marrëdhëniet e Reizit me vjerrin e tij Boromet, apo marrëdhëniet dhe shkurjet me kunatin Astritin e kunatën Hënën. Ai donte dhe konsideronte Astritin si mikë si vëlla. Reizi dhe Boli punoi 35 vjetë, shoferi zoti e zanaçi i mirë. Por Reizi kishte njohuri dhe aftësi në shumë sektor punë të jetës. Reizi la mbrapa një vëlla, një aziun dhe tre motra të dashura, që do të lotojnë sa të jenë gjallë për vëllain e tyre.
Rizevoli ishte zoti punës, a je filloj të regëtin që nga të zerua, e filloj me mbërsira qokolatat thjeshta e kuleqët dhe arriti ku atje ku e pan të gjithë. Këtë e dëshmon edhe humori, me dëmshuri i artistit i virrit ti Borometaj. Moj vitore, punës mbarë ja fillove. Me qokolata e bombone, me dyqan të vogël fare, po me përpjekje të madhe, dhe rizi me makinë, pasagjerë dhe furnizim. Rezi njeri u i punës dhe i sakrificës, i pagjuni e pëmushumi, koordinatori dhe menageri nga më të sukseshmi të kohës, a i punoj e ndërtoj veprat dukshme, që do të mbeten e do të trashgojë në brezë. Ndërtoj palat me shumë kate e me shumë ambiente, ashtu si që thoshte baba Alushi, me lulem me bukuri o bilbilo. Ky është e Rezi dhe vërë. Reizi lambra pas dy fëmijët, Klodin dhe vajzën Lonën. Dy fëmijët të mbarë të edukuar me frymën prindërore të Reizit e të Vitores. Reizi la bashkëshorten që krapëkra të dy qiftarë e bën natën ditë. Vitoria ishte dhe është, jo vetëm bashkëshorte e nënë shtëpisë, por ajo kishte edhe kaftësi më shumë se një grua e zakonshme. Klodi u përpoq me mishe me shpirt. A i ka marrë për si për gjithë peshën e madhe të punës që babai i tij e lanë mes, duke e shtuar e përmisuar biznesin që nga vlora deri në kotë. Ditën e përsjellë për banesën e fundit për Reizin dhe Vollin, u bë datë 5 qershor, ora 10 e asaj ditë. Atje në kotë, atje në atë gropë e në atë lëndin të bukur, u filloi vrullin e jetës e të punës Reizi, deri në ndarjen nga jeta. Atje në kotë ku Reizi erdhi 28 vjeçar, atje ku banoi e punoi për 30 vjet të tjera. Ajo ditë jo e mirë u bë sebep e mboli zinë e parakoshme, mboli hidhrimin të familjarët e Reizit e të shumë njerëzve të tjerë. Rizevoli u përcull nga qindra mira njerëz të ardhur nga të katarante Labris e të Sevasterit. Pamja fizike, shpirti dinamik, sakrifica, si dhe shpresat e Rizevolit, ishin dhe mbetën të pakrahasueshme. Të nderuar familjarë të Rizevolit, më lejoni që në përfundim të këtij homazhi, në nderim e në kujtim të jetës, të më të dashurit tuaj Rizevoli, të shprengu shlime shpirtërore për njeri unë që meriton shumë e gjatë kujtojt e të nderojt. E nderuar motër e bi e fshatit tim, Vitore, Klodi, Lona, Gjagja e vëllatër e Izit, nuk është e letë për këdo të shkruaj dhe të flasë për njari këtë preki, por si shtam, janë të domozdoshme e të nevojshme, po që më shumë janë të merituar. Dëshira që të ndërtohe kjo kaset është e familjes së Reizit. Edhe unë u angazhova me gjithë shpirt që të bëjmë një pasqyrim të përshtatshëm, edhe me shumë përgjegjësi morale, sepse i tillë ishte Reizi dhe Volli. Më pranoni t'i them edhe këto vajje të thjeshta. Kushtuar të paharurit Reizi dhe Volli. Ajo ditë bëri hatan, dite ënjte që razia. Di që Reizi dhe Volli than, humbi pamjen bukuria, po pse unë zia i behar dhe dritën e zurihia, nuk besohen këto fjallë si beson as perëndia. Që nga vlora në Tiran, edhe për te nga Italia, Reizi zgjeti dërman, se shptoj do të mjekësia. Qa një vajzë dhe qa një djallë, si qajnë për baba në fëmija. E, janë të shumë të ata që qajnë, qa në ligjeron shtëpia. Reizin me lot e lajnë, fare fisi e miqësia. I ku një margaritar mbra pambeti historia. Gjitha i milet kanë ardhë, është mbledhur labria.
po ku e shpien e qyshe mbajnë, si duron familje tia. Në në kotë atje në shkall, atje prehet porosia, mi plakën mermeri bardh, buzëqesh fotografia. Mi plakën mermeri bardh, buzëqesh fotografia. 10 prill 2010. Me respekt, Fethi Ibrahim.